Një moshuar rreth 67 vjeç u gjet për shenja jetë mungesin e kësaj të diele në rrugën vullnetare të qytetit të Elbasanit. Ndryshe nga sa u dyshua fillimisht se 67 vjeçari Ramadan Kupi mund të ishte vrarë nisur dhe nga plagët në kokë dhe shenjat e mavjosjes në duar, ekspertët mjekoligjor faktuan të kundërtën. Nga ekspertiza mjekoligjore rezulton se i moshuari është vethedhur nga balkoni i banesës në katin e 4 të pallatit para të cilit u gjeti i pajet. Sipas policisë, i moshuari jetonte i vetëm në banesë, ndërkohë që ekspertët që hetuan rreth ngjarjes kanë gjetur në krevatin e të moshuarit një thikë dhe një llaxhaku, të cilët janë shkaktuar nga prerje e duarve para se ai të hidhej nga banesa e tij. Ekspertët mjekoligjor kanë konstatuar se shenjat në kokë dhe thyerjet e konstatuara në strukturën kockore janë shkaktuar si pasojë e hedhjes nga lartësia. Paraprakisht dyshohet se i moshuari vuante nga depresione, por policia bëri të ditur se po vijon hetimet deri në zbardhjen e plot të rrethanave në të cilët u shkaktua vetflimi të moshuarit.